pari më duhet të them se qëndrimi bulgar është rezultat i asaj çka Bullgaria mësoi brenda BE-s nga të mëdhenjt. Bullgaria mësoi se mund të përdorësh politikën lokale për të bllokuar të tjerët. Në Ballkan nuk doja ata përmendja, por nuk je i vetmi. Në Ballkan kur ne kopjojmë, ne shkojmë më tutje se sa originali. Jemi më shumë, shkojmë për tej. Kur hymë në këtë proces integrimit evropian, na u tha se kjo ishte aja ilaçi magjik kundër nacionalismit, e për të na bërë më të hapur e më demokratik. Por me këtë që po ndodh tani, ne jemi gjithmonë më tepër pengje të nacionalizmeve të BE-s. Pra praktikisht rrugtimi i integrimit të Ballkanit perëndimor po varet gjithmonë më tepër nga nacionalizmat e BE-s. Kur flas për nacionalizmat e BE-s, e kam fjalën për nacionalizma në vende të rëndësishme, të cilat mbajnë peng udhëheqësit dhe udhëheqësit që ende nuk janë nacionalist bien pre e këtyre lojrave të përdorje së këshillit evropian për t'i shtrydhur vendet e Ballkanit dhe nga ana tjetër për t'u treguar muskujt popujve të tyre. Kështu që Këshilli Evropian nuk është vërtet një vend ku ka një vendim koheziv sa i takon vizionit gjeostrategjik të gjërave. Është tashmë një vend ku nacionalizmat e BE-s për mes udhëheqësve jo nacionalist luan lojre. Kështu që Bullgaria është dëm kolateral në këtë aspekt. Nga ana tjetër, mendoj se nuk duhet që të bjem pre dëshpërimit e zhgënjimit edhe për këtë, sepse kemi mësuar këtë moton na merni, se po të mos na merni ju, do na marrin ca të këqinj. Martoni me ne, se po su martuat ju me ne, do dalin ca të përdala të na marrin, e kështu me radhë. Nga këtorët e tretë, por nuk funksionon kështu. Ne në Shqipëri, unë vetë e kam parë veten, kemi parë veten të përgatitur për dasmën e madhe me të gjitha dekorimet e bëra. Kemi marë orkestrën më të mirë, sepse Komisioni Evropian tha që jeni gati të nisni bisedimet për antarësim. Dhe, si pas mendimit tim, kur e thot Komisioni Evropian, ai është organizmi më i duhur për ta thënë këtë, sepse kush tjetër në Athinë, në Paris, në Berlin apo në Hagë ka një ekip njerëzish me kohë të plotë që punojnë gjatë tërë kohës për të vlerësuar, për të marrë faktet, për marrë dënat. Askush. Kështu që kur e thotë Komisioni Evropian, do thotë që je gati të vazhdosh. Dasma e parë, nusja nuk erdi. Mirë. Dasma e dytë, nusja sërish nuk erdi. Edhe nuk ka më përgatitje për një dasëm të tretë, vafsh në djallë. Pra, ne nuk mund të vazhdojmë me pritshmëri, sepse është një vit i tërë me pritshmëri. Dhe janë edhe këto kushtet e çuditshme, pranverës tjetër, dhe pastaj kur vjen pranvera bëhet në vjeshtë, edhe nusja nuk vjen. Dhe i tërë vendi
mbetet sikur është trastuar nga nuk e di se kush, kështu që në fund na vdesh të themi që ne duhet vazhdojmë, sepse ky proces nuk është i rëndësishëm as pak, sepse një superfuqi na e kërkon ta bëjmë këto apo diçka tjetër, është e rëndësishme për fëmijët tan. Ne nuk kemi një proces tjetër, nuk kemi një tjetër instrument. Procesi i integrimit bazohet në njohurit e ndërtimit të shtetit, ndërtimit institucioneve, të drejtësisë, dhe pak të dije, ne nuk mund t'i bëjmë vendet tona shtete funksionale të së drejtës. Kjo është arsye pse duhet të ecim përpara. Tani, a njihet apo jo kjo gjë nga Brukseli, nuk duhet të na lërë pa gjumë. Është çështja e tyre. Unë besoj që BE-ja ka nevojë për Ballkanin, po ajt sa Ballkani ka nevojë për BE-n. Nuk është puna se ne kemi nevojë për ta dhe ata nuk kanë.